Tani këto momente, unë afër vetës kam Ram Kuqin, për ndryshe bokser 5 vite me rol, kampion i Kosovës. Ram, përshëndetje, mirë se erdhe një kafe më labi, mirë se erdhe në ambientin ku ti punën në dushtu. Përshëndetje lab, falem dhejt që jeni ardhë edhe na keni vizitu këtu. Unë e kam një dorës. Ti e di që për me folë, pritëm për me folë, për mure i pari je, se edhe i pari. Unë e dorëzën e qita ndorë. E qita veç hajt kësa për trep se zgudzaj me hi me ty arokor. Sa guzën ti me kap mikrofonin da? Jo, mikrofonin ma shumë kom emocionin me kap mikrofonin që më rraj. Kështu që edhe unë kom emocionin, kështu që e hega dorë dhe bajm deri. Rama, unë e di që me qenë kampion në Kosovës në boks, duhet këgja punë, këgja përkushtim, këgja me pasë edhe vullnet të malë. Kur jemi të Gjakova dhe të qyteti Gjakovës, po flasim se çka në Gjakovë, sa ki qetë për krajnë, sa ki qetë në pështetje? Po, për me qenë kampionat për me ushtru, për me pasë, kom pasë shumë do mundimet më dhaja për me arritë, për me qenë bukseri i mirë. Se në Kosovë është pak problem për me qenë një bukseri i mirë, njën ka probleme me sport, edhe kom pasë financime, kom pasë më kanë një mund, i kom pasë trenerat i mirë, menagjerin i mirë dhe kom arritë me qenë një bukseri i mirë. Por jemi këtu tek kjo sallë ku po ushtrojmë kështu. Sa orë ditë ushtrojmë? Këtu ushtrojmë me dy ndryme. Ushtrojmë ka 4 orë ditë, 2 orë ushtrojmë 3 deri në orën 5 edhe prej 6 deri në orën 8. E kemi dy ndryme. Dy ndryme gjatë ditës. Domethënë gjatë ushtrimet janë me fëmijë kryesisht. Me fëmijë, po, me fëmijë. Kjarit, edhe me qenë trajneri i fëmijëve? Po, jam tash edhe këtu si ndim trajneri i fëmijëve këtu, këtë klubin Sport Center, edhe kom arrit sukses me nxënësat e ri. Është vullnet, është kënaqësi me punën me ti? Po, shumë ka vullnet se e dojnë sportin, kanë shumë dëshirë që të bëhen sportista dhe e dojnë sportin. Ne, shqiptarë të gjithë, këtu sportet e fëtërake i dojmë shumë edhe këta tritë shumë i dojnë. Në anën tjetër, në bështetjen prej Gjakovës, sa ki pas? Po, kemi pas mbështetje, kemi pas mbështetje edhe nga komuna, na kanë ndihmu, kur kemi pas gara, kështu, na kanë ndihmu, edhe komuna na ka jepë ndihmë, sa do pak na ka jepë ndihmë. Gjitha është aja, që e vinë pas ndihmë kryesore. Okej, unë nuk po të marrë koma shumë, e di që te pëtresin djemë të ri cilët e kanë vullnetin edhe janë bogati që bashkë mi a fillu edhe stërvitja. Kështu që veç ushtrimet mbara, ty sukses, punu shneta, i shala veç për të mirë. Falem dhejt lap, falem dhejt që këni gjithë kohë më ardhë, falem dhejt për te shumë që i ardhë dhe na ki vizitu. Shumë falem dhejt. Kështu që këto si onë për mu, që kjo për mu, se këto, jo, së më shkonë, falem dhejt shumë ramë. Okej, qëndroni bashkë me ne, qëndroni me emisionin i kafe me labin.